Derisa tensioni zhurma e përplasje kishte jashtë, edhe në salën e kuvendit të Kosovës ishte e njëjta pamje. Me opozitën që kundërshtonte kalimin e projektligjit për pagën minimale pa përfshirjen e veteranëve, si dhe me partinë në pushtet që ishte nismëtare e këti ndryshimi. Kush është për këtë projekt ligj? Pavarësisht shumicës parlamentare, nuk e arritur të kaloj ky projekt ligj në mungesë të kuorumit, pasi për të votuan vetëm 51 deputet. Në mesin e atyre që përkrahën protestat dhe kërkesat e veteranëve, ishte edhe deputeti i vetëvendosjes Fatmir Humolli. Sidoqoftë, para se ky projekt ligj të hidhej në votim, në kuvend pati diskutime për përplasjen ndërmjet pozitës e opozitës. I ashpër në reagimin e tij ishte deputeti i AK-s Ramush Haradinaj. Turp i madh që një është zgjedhur në poplit, që ky zoti Muja e do tjerë kanë rinë këtë shkallë të mashtrimi çfarë po e ndëgjojmë sot në parlament. Pra është turp i madh. Shi mi apru vetës, shi mi apru këti popli, shi mi apru këti parlamenti me diskutu, a është në regull me nda veteran kërë e rrishim pagën minimale, a sashtë. Është turp për ty, Lau Konjusa, djali Sherif Konjusës. Edhe ju me siguri e kuptoni që në parlamenti ka rregullat e veta. Derisa shefi grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri ka kërkuar që të mos hidhet në votim projekt ligji për pagën minimale, për çka edhe ka iniciuar mocion. Ne nuk jemi këtu për me tensionu situatë, ne jemi për me zgjidh probleme, prandaj është në interes tonin të përgjithshëm që kjo kategori tepër e rëndësishme, shumë e ndjeshme, të trajtohet ashtu siç duhet, pra siç e meritojnë. Kurse shefi grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi ka thënë se qeveria nuk është e gatshme të diskutojë për veteranët e luftës. Kualiteti i jetës tyre dhe familjes tyre me një pagë minimale nuk përmirësohet. Thjesht pasivizohen, pa mundësi pune dhe pa asnjë kontribut për shoqërinë duke pritë deri në fundin e jetës tyre për një mëshirë nga shteti për një pagë minimale. Nga lëvizja vetëvendosje kanë thënë se fillimisht duhet të ngritet paga minimale e pastaj të organizohen debate për nevojat e veteranëve. Asnjëherë nas po them që veteranët paguhen mjaftueshëm, po fillimisht të arritun pagën minimale dhe pastaj të bëjmë një debat paralel për nevojat e veteranëve. Pas tensioneve në kuvend dhe në mungesë të kuorumit, QCH-s është ndërprerë seanca e legjislativit për të shtyrë për një ditë tjetër.